plani për ekzekutimin e durim bamit me datën 22 tetor të vitit 2020 ka dështuar. Dhe për këtë arsye, Arben Doka fajson Arben Mërkurin dhe Aldo Avdylin, të cilët si pas ti e kanë mendjen tek porositë e Rumit e më konkretisht tek shtetasi Plauren Dervishaj, i cili ishte kthyer në qytetin e Durrësit dhe ishte shënjestër për t'u vrarë për llogari që si pas asaj që kuptohet është për shtetasin i njohur me nofkën Rumi. Me datë 22 tetor 2020, Samuel Ndoka e pyet Arbenin se si do të veprojnë me Alex Ndrekën, pasi ka filluar të lëvizë me një automjet BMW X3 të bardhë. Me datë 23 tetor 2020, në mëngjes, Samuel Ndoka i tregon Arben Ndokës se Alexi dhe një person tjetër ndodhen në një lokal dhe është një vend i mirë për ta goditur, ku i shpjegon që Alexi është pa makinë dhe më pas lënë të takohen. Gjatë mbrëmjes, Arjan Tuku pyet Arben Ndokën nëse Arben Mërkuri, Aldo Avdyli, Gentian Betja dhe Naim Stafuka do të veprojnë ndaj durim bamit, por Arben Ndoka i thot që jo, pasi Arben Mërkuri ka takuar një person për punët e veta dhe se Mërkuri e ka mendjen tek porositë e Rumit, siç kanë diskutuar më parë, ku Arben Mërkuri dhe Aldo Avdyli janë shkëputur në Durrës pasi ka ardhur Plauren Dervishaj. Arben Ndoka i shpreh shqetësim Arjan Tukut se personat që e rrethojnë si Samueli nuk janë të aftë, janë të mbaruar dhe se ka folur me Gentian Betjen, po ashtu i sqaron Tukut që e ka planin gati. Arben Ndoka i kërkon Arjan Tukut që të zgjas abonimin e përdoruesit Sky ECC që ka padur më parë, A09C41, pasi duhet t'ia lënë në përdorim Gentian Betjes dhe Naim Stafukës, si që pasqyrohet dhe në vazhdim. Në këtë bisedë Arben Ndoka tregon se për të vënë në lëvizje planin e tij ndaj vëllezërve Bami dhe Marklen Haka, ka blerë 15 aparate telefonike. Po në mbrëmje një përdorues Sky ECC e pyet Arben Ndokën nëse ka gjë me Alex Ndrekën, të cilit i referohet me Lexi. Me datë 24 tetor 2020, Armando Ndreca interesohet tek Arben Ndoka se si e ka emrin ujë që shet Arben Ndoka, dhe nga biseda Arben Ndoka i kthen përgjigje dhe përgjigja që lët kuptohet se ai komunikon si pronari kësaj fabrike ujë. Nga verifikimet në QKB nuk rezulton që Arben Ndoka të ketë në pronësi subjekt tregtar me objekt prodhim apo shitje ujë. Me datën 25 tetor 2020, Samuel Ndoka i tregon Arben Ndokës që është me Arben Mërkurin dhe takojnë Aldo Avdylin, të cilit i referohet me Nipi, për shkak të lidhjes me Astrit Avdylin. Pas takimit i thotë që për 2 ditë do të jetë Aldo dhe Arbeni gati. Më pas, Samueli tregon dhe biseda që ka bërë me Gentian Betjen. Me datë 26 dhjetor 2020, Arben Ndoka i tregon Arjan Tukut se për 2-3 ditë Arben Mërkuri, Aldo Avdyli do t'jenë në Lezhë bashkë me Gentian Betjen dhe Naim Stafukën, pasi Mërkuri dhe Aldo kanë besim të Gentiani me Naimin, të cilit i referohet me FK, fushkruja. Me datë 28 tetor 2020, Arben Ndoka i shkruan Arjan Tukut dhe i tregon që Durim Bami ka qenë në Lezhë këtë datë dhe është takuar me Ardian Nikulejn dhe Alex Ndrekën. Në këtë bisedë, Arbeni tregon me bindje që Alex Ndreka është personi që ka bërë lidhjen, duke krijuar dyshime se i referohet ngjarjes së Aleksandër Ndokës, për të cilin Arben Ndoka i faturon autorsinë Durim Bamit. Arben Ndoka i tregon se e ka ndjekur Durim Bamin deri në Nikël dhe ka qenë Gentian Betja personi që e ka ndjekur e më pas është bashkuar dhe Arben Ndoka. Arben Ndoka në bisedë shkruan se Ardian Nikulaj dhe Alex Ndreka po strehojnë Durimin dhe Valterin. Në bisedë në orën 22:15 dhe 22:27, Arben Ndoka tregon që Alex Ndreka është i pari që do goditet. Arben Ndoka, në një bisedë jo normale krahasuar me të tjerat, pasi në këtë rast ka dërguar disa tekste njëri pas tjetrit, pa lënë mundësi përgjigje, shkruan dhe jep konkluzione po vetë, ku në pak momente ndërhyn Arjan Tuku. Po punohej paralelisht, nga njëra anë për Durim Bamin dhe Valter Bamin dhe nga ana tjetër për Lexin e Druve, për të cilin
Arben Doka në komunikimet me dhëndrin e tij, Arjan Tugu, shprehet i bindur se do jetë i pari që do goditet. Por nga ana tjetër, lind një debat. Teksa komunikojnë me Arben Mërkurin, ky i fundit kërkon paradhënje 400.000 euro nga 500 të premtuara për ekzekutimin e tre personave, Durim Bamit, Walter Bamit dhe Marklen Hakas. Dhe për këtë, bëhet dhe zhvillohet një takim në lokalin Ervis Martinajt, ku është premtuar që të jepen 200.000 euro paradhënje. Nga ana tjetër, premtohet edhe nëse do realizohet vrasja përveç parave dhe banesa dhe apartamente në Tiranë. Pra, për porosi të vrasjes nuk po flasim vetëm për vlera monetare, por edhe për apartamente në kryeqytet. Me datë 31 tetor 2020, Arjan Tuku i shkruan Arben Dogos dhe i tregon se do komunikoj me Arben Mërkurin dhe Aldo Avdyllin, lidhur me goditjen e Durim dhe Walter Bamit. Arjani i tregon që i ka thënë Arben Mërkurit se në Servis Martinaj nuk i jep parat për vrasjen e vëllezërve Bami, atëherë do të jetë Arjan Tuku që do t'ia jap. Arjani i tregon se Arben Mërkuri dhe Aldo kanë vetëm problemin e pagesës. Këtu Arben Doka shfaq pa kënaqësi me dy personat për shkak se nuk kanë vepruar ende tek Durim Bami. Arben Doka pas pa kënaqësisë me Arben Mërkurin dhe Aldo Avdyllin shkruan se duhet përgatitën t'i bëjnë vetë punët. Arjan Tuku i tregon se Gentian Bejtja dhe Naim Stafuka i kanë thënë Arben Mërkurit dhe Aldo Avdyli që Ervis Martinaj jep 500.000 euro për vrasjen e vëllezërve Bami. Më pas, i dërgon Arben Dogos bisedat që ka patur me Arben Mërkurin. Arjan Tuku, duke qenë se ndodhet jashtë Shqipërisë, i shkruan Arben Dokos se nëse Aldo dhe Arben Mërkuri nuk veprojnë, atëherë do të vi vetë ai në Shqipëri. Do të jetë vetë Arjani që do të ndërmarrë goditjen e vëllezërve Bami dhe Marklen Hakës. Kjo, referuar dhe bisedave që ka patur me Arben Mërkurin, ku përveç vëllezërve Bami, përmend dhe Marklen Hakën. Në pasdit Arjan Tuku i tregon Arben Dogos se Ervis Martinaj i ka komunikuar me Arben Mërkurin dhe e kanë vendosur që do t'i marri 250.000 euro paradhënje, por shuma 500.000 euro që do t'jepet, do t'jetë për vrasjen e Durim Bamit, Walter Bamit dhe Marklen Hakës. Arjan i tregon që është i vendosur për të arritur qëllimet e Arben Dogos dhe do e ndihmoj. Ai i kërkon që të merret vetë dhe i kërkon që Arbeni, ditën që do të bëjnë ngjarjen, të qëndrojë në një vend me kamera, që ta ketë si alibi dhe të mos merret kush me të. Siç edhe ka ndodhur kur Arben Doka ditën që është qelluar me armë zjarri ndaj Alex Ndrekës, ka qenë jashtë Shqipërisë. Me datën 1 nëntor 2020, Arjan Tuku i tregon Arben Dokos se po komunikon me Arben Mërkurin, i cili e pyet se kë do të takoj sot për të marrë paratë për vrasjen e Durim Bamit, Valterit dhe Marklen Hakës. Arben Doka i përgjigje që t'i thotë se do të takohet me Naimin, pasi vetë Arben Doka rreth orës 14 do të takohet me Naim Stafukun tek hoteli Ervis Martinaj. Rreth orës 14, Arben Doka ka shkuar me autovetur të blinduar tek hoteli Ervis Martinaj me Jozi Krajen, Samuel Ndogën dhe Altin Mikajn, ky i fundit bashorti motrës së Samuel Ndogës. Arben Doka tregon se Ervis Martinaj është dakord për pagesën, por parat do t'i jepen Arben Dokos për t'ja dhënë Arben Mërkurit dhe jo Naim Stafukës, pasi Ervis Martinaj nuk ka besim tek Naimi. Pas takimit me Ervis Martinajn, Arben Doka i kërkon Arjan Tukut që të komunikoj me Arben Mërkurin që të shkojë në Lezhë për t'a takuar Arben Dokën dhe do i jepen vetëm 200.000 euro, pjesa tjetër më pas. Arjani ka komunikuar me Arben Mërkurin, bisedat me të cilin ja ka kaluar dhe Arben Dokos. Takimi nuk është zhvilluar në këtë datë. Por Arjan Tuku ka komunikuar dhe me Bardhyl Mavrajn për të siguruar një person që të kryej vrasjen e Durim Bamit, Valterit dhe Marklenit kundrejt shpërblimit, duke ofruar dhe banesa në Tiranë. Me datën 2 nëntor 2020, Arben Doka është takuar me Naim Stafukun dhe komunikon me Arjan Tukun, ku i tregon se Arben Mërkuri
do gjithë shumën 400.000 euro paradhënje. Arben Doga nuk është dakord dhe ka kërkuar t'i lërë paratë tek Astrid Avdyli për të qenë garant, por paradhënje nuk i jep Arben Mërkurit.